Gjithçka duhet i lihet votimit në grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Kështu ka reaguar sot deputeti demokrat Genc Polo pas deklarimeve të djeshme të nënkryetarit Gjana për heqjen e funksioneve parlamentare dhe mos pjesëmarrjen në delegacione të grupit të deputetëve që morën pjesë në seancën e debatit për votë besimin e qeverisë Meta. Këto janë gjëra që mbeten për të sqaruar, besoj që përpjeket për të kthyer punët siç kanë qenë. Për të marrë me për ta kthyer PD-n në një shkuar jo të lavdishme, besoj që nuk do të jenë suksesshme. Unë nuk e di se çfarë kanë ndërmend, sepse asnjëri s'është në gjendje ta shpjegoj këtë me saktësi. Megjithatë, gjithçka duhet zgjidhur brenda për brenda, aty ndërtohet votimit në grup dhe rregullorëve që janë fuqi. Polo ka protestuar sot edhe ndaj deklarimeve të socialistëve për të fituar zgjedhjet në universitete. Deklarimi kryetarit Partisë Socialiste Fatos Nano se duhet fitojmë zgjedhjet e universiteteve është një shenjë gruzezë, përpjekje e Partisë Socialiste për të politizuar dhe ato që kanë mbetur në këtë situatë vështirë që ka lënë vendi, ato që kanë mbetur nga arsimi i lartë. Partia Socialiste nëpërmjet kryetarit saj lëshon fushatën elektorale sikur bëhet fjalë për zgjedhje parlamentare dhe jo për të zgjedhur si rektor apo si dekan njerëz që kanë angazhimin për kushtimin dhe kualifikimin profesional. Thank you.